Se brenda aproximadamente minutos, não realizou que perquês, até ne, e vem vir eleitores que mas nas tu, que da fé em objeto de eleitorado, se você não quer me para que te proteste tu. Estão vindo se você ne, que se minha abeixa me permitir com todos que situada está mais de tempo a controle, que não me urge as coisas de lugar para gente sim. Mas por bola de neodona de rendit, por shkak të një rektorit të vetë zgjedhur dhe i cili ka uzurpuar njësisht rektoratin e zgjedhjes Prishtinës, ne, si që thamë më parë, më nuk do të lajmërojmë marshin në policinë e Kosovës, por do të ketë aksione të dhunshme deri në realizimin e kërkesave tona gjithë studentore. Duam rektor e jo diktator!